Përshëndetje miq, mirë se erdhët në emisionin Pejna e Shkodrës. Faleminderit që jeni me mua të shtunave. Unë Jay Rossin të përshëndes të gjithë ndjekësit në valët 92 MHz të Radio Shkodrës, pa diskutim. Gjithashtu edhe teleshikuesit pranë Rrotës së Shkodra, të cilët na ndjekin rigorozisht dhe janë shumë besnik në emisionin Pejna e Shkodrës. Ju falenderoj për komplimentet dhe për mesazhet her pas here. Gjithashtu Jay Rossin t'ju uroj edhe për fundjavën që sapo ka filluar dhe uroj që të kaloni pranë njëri tjetrit çaste të gëzueshme të gjithë, por jo pa ndjekur kanalin ton televiziv në Rrotës së Shkodra. Si që shihni, kam një studio plot me mike të ftuara, por dhe jo vetëm mike, por dhe zonja dhe zonjusha me të vërtetë brillante, kisha me thënë, në fushat e tyre të caktuara, por që sot vinë secila me një mesazh në vetvete. Do të flasim disi për fëmijët, për ata të cilët ne i kemi shumë për zemër, për ata të cilët ne japim gjithçka nga vetja, vetëm që atyre t'u plotësojnë ëndrat dhe dëshirat e tyre. Sepse sot në studio kam sjellë një mike e cila shkruan letërsi për fëmijë dhe ka sjellë 3 libra me prallat, sajat, por me një nismë tepër humane, me një mesazh tepër humane, i cili është dhurimi i këtyre librave për kopshtet në Shkodër, gjë që vjen e koordinuar nga Biblioteka Publike Marin Barleti. Zonja Ana Tisi. Ana, faleminderit që i sot me mua në studio. Faleminderit për ftesën e dashur. Ana, sot shoqërohesh me profesoresh Viola Isufaj. Faleminderit profesoresh Viola që i sot në studio. Falenderoj unë ju. Profesoresh ka shumë tituj, faktikisht profesore e sotuar Viola Isufaj, doktoresh Viola Isufaj që vjen dhe që jep ende mësim duket në për gjuhë letërsi në fakultetin e historisë dhe filologjisë në Universitetin e Tiranës. Po, faleminderit për prezantimin tuaj. E bukura e kësaj të rrisës është se ne kemi sot një mjeke dhe siç e shihni, kemi një shkrimtare për fëmijë, një mjege, e Griselda Alushi, anesteziste, për edhe një profesoresh. Nuk e di kur do t'i kisha bërë të gjitha këto figura së bashku, por më duket se shkon letërsia është ajo halka e cila mbledh shumë njerëz të bukur me njëri tjetrin. Por ana, unë duhet të ndalem realisht tek unisme jotja që sjell libra për kopshtet në Shkodër për fëmijët, edhe kjo ishte me të vërtetë diçka e mrekullueshme, diçka të cilën unë do të kisha dashur mjaft autor ta kenë mbase si një fillim të hapave të tyre që të prezentohen me publiku në këtë mënyrë, duke sjell diçka nga krimtaria e tyre, por duke u bërë edhe humane, sepse tashmë gjithçka është bërë komerciale. Edhe unë nga një herë kam pak frik librin komercial, por nuk kemi ku ikim. Si lindi kjo ide, edhe si të erdhi kjo dëshirë që në Shkodër të dhurosh libra për fëmijët? Tani kjo është një nisëm që unë e kam marrë në disa qytete të Shqipërisë. Do vijoj edhe më gjerë edhe në Kosovë, në disa qytete të Kosovës. E kam filluar. Domethënë që do të vijoj kjo nisëm dhe do vazhdoj edhe në Kosovë kjo. Është me të vërtetë shumë e bukur dhe e kudo gjendur është edhe më e bukur pastaj, bëhet më e këndshme. Po, dhe arsyeja pse e bëj është sepse libri gjendet shumë mirë pranë fëmijëve. Libri ndaj është shkruar që të shkojë tek fëmijët. Edhe unë zgjodha këtë nisëm që të jem sa më pranë fëmijëve me librat e mi. Duke krijuar aktivitetet siç i krijuam me bibliotekën këtu dhe me biblioteka të tjera. Dhe duke dhuruar librat. Po pse i dhuroj? Po i dhuroj sepse është një mënyrë shumë e mirë e vajtjes së librit tek fëmijët. Jo të gjithë fëmijët e kanë mundësinë ta blejnë librin. Sidomos sot në këtë kohë reale ku jetojmë, ka prjetur e familjeve që nuk mundsojnë dot blerjen e librave, është shumë e vërtetë kjo. Librat mund të gjejnë në bibliotekë, në librari, mund të gjejnë online, por jo të gjithë mund të blejnë. Është e vërtetë kjo. Dhe kjo ishte arsyeja që mua më dha indicion, inspirimin e parë, shtysën e parë, që thash, atëherë pse të mos bëj këtë gest që mua më erdhi burim nga shpirti. Që libri të shkojë te çdo fëmijë. Kjo ishte arsyeja. Unë uroj që kjo nisëm të jetë një, ne këtu në Shkodër kemi një fjalë tërhiqë këmbën ndërshan. Edhe uroj që të jetë një nisëm që ta marrin përsipër edhe jo se nuk e bëjnë, sepse ne kemi profesor Xhahid Pushatin, publicistin e njohur, një shkrimtar më të mirë që ka realisht letërsia për fëmijë, që një letërsia për fëmijë dhe ai zakonisht dhuron librat e tij, edhe i dhuron posaçërisht për kopshtet, për shkollat në mënyrë të ndryshme. Kjo çdo shkrimtar këtë duhet bëj mendoj sepse në momentin që neve shkruajmë librin, ne nuk mendojmë, unë po e shkruaj, po dale do e shes, po dale sa do fitoj. Jo,
nuk unë për vete, po mendoj si dhe të tjerë, në momentin që mendon sa do e shesi dhe sa do fitoj, unë bet burimi i shkrimit. Unë nuk e llogaris fare, jam e fokusuar tek shkrimi, te energjia që do përcjell me atë shkrim, te çfarë do përcjell tek të vegjlit, tek brezat, dhe nuk e llogaris se çfarë rëndësi ka ku do vej dhe çfarë do përcjelli ky libër. E kuptoj. Kjo është faktikisht ai mesazhi i parë që duhet vi. Përsërisht Viola vjen si pjesë e bordit të shoqatës Martin Camaj në Gjermani, e cila daton që nga vitet 1990 dhe është realisht për të pasur, po themi zili që kemi një shoqatë të tillë e cila daton prej shumë herët në vite dhe ka, është riaktivizuar. Dhe tashmë po mbulon disi edhe këtë pjesë të letërsisë për fëmijë. Cili është më pak roli juaj në mes të kësaj fakten, disi, në një mundësi të ndryshme? Duke u falendëruar sërish për ftesën dhe për vëmendjen që i jepni kësaj veprimtarie. Unë ndesha të them se jam zgjedhur me zgjedhje siç bëhen si pjesë e shoqatës, pjesë e kryesisë së shoqatës Martin Camaj, jam pjesë e presidencës prej disa vitesh dhe shoqata Martin Camaj e riaktivizuar sërish jep akordon çmime në fusha të ndryshme të veprimtarisë njerëzore, jep për studimin, jep për përkthimin më të mirë dhe vitin e fundit e ka dhënë përpërallën. Në këto konkurs kanë marrë pjesë autorë shumë të mirë, të cilët janë të afirmuar në zhanrin e përrallës dhe autorë më pak të afirmuar, autorë të rinj. Dhe gjatë përzgjedhjes në mënyrë unanime është rënë dakord që çmimin për këtë vit ta marrë përralla Teana Tisit, domethënë ky libër që e kemi këtu pranë. Librat e rinj që ka sjell sot Ana, un po i prek për herë të parë Ema e vogël mbi pulbardh sepse sapo ka dal nga shtyp shkronja, ndërsa Përrallat e Ana Tisit është një libër që e kam parë më parë në kohën kur po përgatitej për botim në shtëpinë botuese Dituria. Domethënë kisha njohje mbi këtë libër, ndërsa librat e tjerë janë po aq të rinj për mua dhe do t'i shikoj përveç Fyllit Magjik që e kam parë më parë, do t'i shikoj me vëmendje në vijim. Më vjen shumë mirë që ka përqendruar shoqata vëmendjen mbi zhanrin e përrallës, është me kryetar Christian Foss dhe me nën kryetare Susanna Finger, gjithashtu figura shumë të njohura të shkencës si profesoresha shumë e nderuar Elvira Glaser e profesori Walter Broj dhe të tjerë kanë qenë dhe janë pjesë e kësaj shoqate, herë në kryesi, herë në juri, të cila ndërron vit pas vit. Ti është një juri ndër disiplinare që është ngritur aty. Faleminderit edhe për këtë na the, edhe është me vërtet një shoqatë prestigjioze sepse përderisa përbohet për profesorëve të ndryshëm, ajo merr pastaj edhe një rëndësi krejtësisht tjetër. Dhe është me vërtet e çuditshme, unë në vitet 2018, nëse nuk gabojmë, unë kam qenë pjesë e një prej shoqatave të tjera mbasi që kanë në Gjermani, të cilat japin çmime të ndryshme. Është shumë e bukur larmishmëri që ka në një shtet tjetër për letërsinë shqipe, domethënë interesi ose rëndësia që japin letërsinë shqipe. Dhe kjo është me vërtetë diçka shumë e veçantë. Prandaj ju përgëzoj për këtë nismë dhe për riaktivizimin e kësaj shoqate. Faleminderit. Është me rëndësi që në një shtet tjetër të funksionojë shqipja, të funksionojnë edhe kjo ardhje e librave për lexuesin shqiptar. Dhe është me vërtetë shumë e rëndësishme që sillet nga autor të ndryshëm, sepse përcillen edhe kur vjen edhe nga një shtet tjetër, një çmim tjetër, na jep, na krijon atë idenë të paktën që patjetër po në Shqipëri ka letërsi. Që mos themi që se mos marrim këto hamendësime të cilat asnjëherë nuk janë të vërteta. Unë nuk e quaj të vërtetë. Është vërtet promovuese dhe desha të them se kanë marrë dhe figura të tjera të shjuara, për shembull Zev Zorba e ka marrë në vitin 96 të çmim me një motivacion shumë të bukur, të cilin e kam në shtëpi. Pa tjetër që të ta thoje diçka të tillë, si mas studimit që keni pas fundimi figurën e Zef Zorbës, se tjene keni sjallë në një mënyrë të jashtëzakonshme. Unë isha pjesë e saj dhe nuk isha se si mas më falenderu për atë pjesë që e keni për tjallë ka që bukur, për pati një e honë ko qatë mirë marta. Falenderoj shumë jashtë mase për ndjeshmërin, për vëmendjen dhe për gjithë sinqeritetin tuaj me cilin e keni mbështetë këtë libër. E bukura e këtij libri është faktikisht qëndron tek ilustrimet, edhe un jam shumë e sigurt që fëmijët mezi çpresin të kenë ilustrime të tilla. Ana, këto nuk janë libra thjesht, është se ne e dim se çka do të thonë me botu një libër, edhe me botu një libër me një cilësi të tillë, me një
me një kopertin të tillë, me ilustrime të tilla. Edhe nisa po patëm një takim me fëmijët e kopshteve dhe ata realisht ajo çka i pëlqej një herë librit është vizualia që të krijon ai libër dhe vizualia është e domosdoshme për fëmijët e kopësh sepse ata nuk arrin ende të lexojnë. Por fal edukatorëve të tyre ju përcjellët edhe se çka përcjellin figurat edhe cila është prralla. Janë të kushtueshëm librat për të bërë realisht. Patjetër. Për të realizuar, pa kjo është ideja. Patjetër që janë të kushtueshëm dhe patjetër që ka vështirësi një libër që të vinë jetë. Domethënë shumica e krahasoj me lindjen e një fëmije. Patjetër. Unë jam e sinqert, jote, po, të jem e sinqert, unë e kam ndier kur ka dalë libri i pestë imi ose i treti për fëmijë, vërtet e kam ndier sikur erdhi një fëmijë. Thash, tamam ndje energjinë e ardhit të një krijese. Ardhja e një krijese, thash, uroj që kjo krijesë e re të jetë dritë për gjithë fëmijët. Në të vërtetë që në titujt e librave prallat e Anantizit është diçka shumë e bukur, ne jemi mësuar prallat e Andersen dhe shumë të tjera janë. Është të vërtetë shumë e veçantë. Por ky që është libri më i ri Ema e vogël mbi pulbar, kjo ka vetëm tregime, nuk ka pralla dhe këtu ka disa ilustrime të bukura. Fantastike do t'i quaj edhe këtu, nuk ka shumë, sigurisht. Mund t'i kthesh nga kamera që ti përcjellim pak edhe për teleshikuesit. Por prapë ka është shumë i bukur. Absolutisht bukur, është edhe edukativ, edhe ushqyet shpirtëror, por edhe për mendje. A keni pasur referenca të ndryshme nga njerëz që i kanë lexuar librat, domethënë? E para ajo që i lexon më duket se është doktoresha, e cila do t'i jap një mendim mbi prralla që lexon të anës. Po, pak më parë, si fillim ju faleminderit shumë për mikpritjen shumë bujare e cila karakterizon qytetin e Shkodrës dhe pak më parë that që ku do i bëja unë bashk edhe letërsinë edhe mjekësinë. Po mendoj që pika kyçe është fiks humanizmi. Patjetër po. Patjetër është letërsia si humanizëm ka pas një periudhë të tërë humanizmi në letërsi, edhe mjekësia normalisht baza. Derisa kemi edhe rrymë pa diskutim çfarë. Po, edhe baza e mjekësisë normalisht është dhe duhet të jetë humanizmi. Në fakt me anën kemi një lloj lidhje shpirtërore dhe nga që unë mjekësinë dua për letërsinë dashuroj. Edhe Ana më nis gjithmonë këto prralla, tregimet, më nis më thotë më ka mundësi ti hedhësh një sy përpara. Edhe jam shumë e kënaqur dhe shumë e fat mendoj që kam qenë ndër të parat që i kam lexuar dhe mbase në i korrektim të vogël me aq sa mundem un brenda brenda librit. Funksionon kanë disa redaktor brenda librit. Po, librit. E bukur kjo. E veçantë kjo realisht, Vlerësime dhe referenca ka pas pafund, qofse mund të lexoj. Patjetër. 2-3 nga i mirënjohuri Albert Gjoka ka thënë për librin e Anatisit sepse ky është dhe libri i parë dhe oguri i parë i mirë i vazhdimit të prallave të anës, ka thënë: "Në këtë libër të bukur jam fshjerë një tufës prallash, të cilat presim për të zbuluar nga secili prej jush. Rrëfimtarja e përdor alegorinë si shkopin magjik për të ndërtuar botë këndellëse imagjinare, duke mbajtur të gjallë karremin e misterit deri në rreshtin e fundit." Oana Ancu Mihaela Glasu ka thënë: "Përmes librit të saj, Anatisi na dhuron një tokë magjike, në të cilën bukuria dhe pastërtia janë ende të mundshme, sepse nga të gjitha gjërat që kalojmë në jetë, mbjeton vetëm ajo që transformohet në prallë." Dhe Fatmir Gjata thot: "Pralla dhe fantazia janë ngërshetuar mrekullisht në këtë libër, sa për një çast të duket vetja i katapultuar në një botë ku çdo gjë frymon sipas një dizenjeje të gjetur në baulën e kujtimeve të pako. Pas leximit të këtyre prallave, lexuesi i vogël do të mbledh lule mirësie për njerëzit e dashur në ëndrat e veta." Nuk ka si mos me kanë kaq shprehun fjala e poetit përcillet kështu. Magjishëm. Kaq poetike, kur triumfon dëshira e shpirtit dhe shpirti, atëherë vlera e kostos së shpenzimit për prurjen në jetë një libri mbet të paktën për mendimin tim. Mbet sepse ti mendon çfarë po përcjell. Është vërtet kjo. Yep. Në bisedën që kishim pak së bashku pak më përpara, po më thoje që unë shkruaj që në kopësht dhe unë këtu në studio realisht kam pasur njerëz që kanë shkruar shumë herët në kohë, por që në kopësht nuk më kishte ndodhur asnjëherë të dëgjoja që shkruhet që në kopësht. Sepse do të ishte mbasi klishe pyetja se që kur ke filluar të shkruash, kur ke filluar së pari të mendosh për fëmijët, nuk do të isha dashur që të shkruash sepse ne kemi indicie për të shkruar, por kur ke filluar të mendosh për dikë tjetër. Kjo është të shkruash për dikë,
dhe i përket atij, i përket atyre, atij brezit që është më i ndjeshëm. Është mbase ne na duken gati të pavëmendshëm, por ata janë më të ndjeshmit kësh i librit. Dhe është me të vërtetë çësja më e bukur që mund të ketë një autor. Para pikës së parë një lexues të vogël që rritet me prallat e juaja. Është një investim shpirtëror. Po, investim edukativ kur ti ose kur një autor i shkruan për fëmijët, mendoj unë. Atëherë, çësja ime e parë për fëmijët kur janë bërë nën. Mamësia më dha talentin e të shkruarit për rralla. Kur bëra nën me djalin e parë, fillova nga që kam qenë vetë natyrë shumë e dashur me librin, fillova të blija libra dhe ja lexoja çdo natë. I këndoja fillimisht Ninullat dhe Ninullat krijoja dhe kam një merak dhe një peng që pse si kam shkruar Ninullat. Asgjë nuk e kuptoja çdo natë. Po çfarë perle, do të ishte një libër me perla realisht në këtë kohë që janë harruar Ninullat. Se mami tim çfarë Ninullash ti këndoj në darkë. Dhe më jep mami im 2-3 Ninulla. Duke kënduar këto, mirë po çdo natë mua më linte dëshira të jepja çdo herë një nulla të reja dhe më vinin vet. Dhe duke i tundur krevatin atje duke kënduar djalin e zinë të gjumi. Duke u rritur dhe pak, duke dalë nga nulat, fillova të blija libra me prralla të vegjël. Mbaronte ajo për natë, shikoj që s'kishte interes. Filloja mbaja librin para dhe e shpikja vet prallën e krijoja. Filloja krijoja vet një tekst prallë. Kjo një ta gjë ka vijuar pastaj me djalin e dytë dhe me të tretin, duke bler libra dhe duke pastaj kanë janë libra që janë rritur me ndjeshmërinë amësore dhe kjo është po, me të vërtetë dhe kanë lindur bashkë me këtë ndjeshmëri. Profesoresh kujton disi pun po. Pali historinë e Astrid Lindgrenit me Pipi Çora Pegjatën, e cila filloi që vajza së sëmurë me temperaturë ti krijonte, ti sajonte disa prallë një personazhi çuditshëm që quhej Pipi Çora Pegjata dhe gjenezën ky libër kaq i dashur për fëmijë e ka pikërisht tek marrëdhënia e nënës me fëmijën. Mundet që histori të tjera shumë individuale lidhin për shembull Selma Lagerlöfin me Nils Holgerssonin, Andersenin ose Kolodin me kryeveprat përkatëse, por të gjitha kanë nga një pikë të përbashkët. Është me të vërtetë mbreslëndse realisht edhe mua më vjen mirë që e thua edhe atje për cjell, se si lindin këto, unë të këshilloj me që ti ke edhe ke shkruar një nulla, të këshilloj të gërmosh në kujtesën tënde, edhe ta sjellësh sa do të vogël një libër me Ninulla, sepse do të bëhet më vonë një aset. Sepse ne janë këto gjëra që ne kemi harruar ndërkohë, sepse është një shpikje tjetër tash me celularin dhe ne po mundohemi me anë të tij ose këtyre mjeteve digjitale që të arktojmë fëmijët e të tjerë, duke pas mundësinë me i dhënë një libër të tillë, me lexuar një prall, edhe ishte gjëja më e bukur kur një edukatore ta përcjellë që na tha në takimin më përpara që fëmijët flajnë para xhumit të drekës në Shkodër, kur janë kopshtet me drekë, jo në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë. Në gjithë botën, i lexojmë një prall edhe me ilustrimet e tyre, pastaj ata i zgjumë. Edhe kjo është edukata, pra pak këto ishin ato traditat tona që nuk duhet humnin realisht, po mendoj që duhet pasionoheshin me ninulla të reja, me prralla siç i solli anat i si tashmë. Edhe realisht unë mendoj që ke bërë shumë mirë që e ke ritullu anat e prallat e anat i si, sepse ka për të mbetë gjatë në kohë. Profesorish, do më kaluam me një pyetje kështu direkte. Jemi midis shumë opinione, kemi një letërsi, kemi një letërsi, ka një letërsi që ka një zëna fill, po flëmë të letërsia për fëmi. Po kemi disa autor të spikator, realisht, si e shif një këtë raport me shkrimtarin për fëmi, realisht. A ka një letërsi të mirë fill, a për cilët si duhet kjo letërsi, dhe a duhet kemi ne një qasje në ryshe, noj ledzusit pak të. Ne kemi disa autor të spikatur në letërsinë për fëmijë pas një diskutim, por është i gjithë çorientimi ose kaosi i atij sfondi ku janë vendosur këto libra. Domethënë, ashtu si në fillim të viteve 90, kur shqiptarët të etur, me të drejtën e tyre shumë të etur dhe të dëshiruar për liri, për leximet të tjera, për përkthime e të tjerë, kishin dëshirë edhe të shpreheshin dhe erdhi liria, por erdhi edhe kaosi nga njëra anë dhe sigurisht që tregu i librit nuk i kishte drejti koordinatat aq shumë të qarta. E kjo gjë ende nuk është stabilizuar në fakt për të. Por kjo nuk mohon disa vlera, të cilat duhen nxjerrë në pa. Padyshim që është detyrë ne të gjithëve, por mirë kuptoj nga ana tjetër të gjitha të themi pengesat që vijnë nga nyjet e krijuara, që vijnë nga komercializmi, që vijnë nga agresioni i banaliteteve të
përditshme dhe të cilat po i marrin frymën, le të themi, vlerave. Unë në këtë rast e vlerësoj shumë që Ana ka zgjedhur një mënyrë që është dhurimi së pari dhe së dyti komunikimi drejt për drejt me fëmijën për t'i dhënë një libër që siç thot studiusja rumune këtu Oana Glasu më bën të besoj se pastërtia është ende e mundur. Do me thënë, për te i fjalve të cilat janë shumë tërhejse, shumë të ëmbla dhe vezullusë në fakt në këto referenca, është edhe një kumt. Pastërtia që janë ka ende e mundur. Dhe duke patur parasysh që në këtë mosh ku shkojnë këto përalla, formohet baza kulturore një brezi të tërë. Unë mendoj që ky është një lloj dhurimi ose investimi, të themi, jo në kuptimin e ftohtë të fjalës, i shkëlqyer në formimin e tyre. Ato do ta marrin me vete këtë rrymë, këtë pastërti. Në gjithë jetën e tyre. Mirë, faleminderit që e solle bisedën këtë mënyrë. Këtu në studio un kam edhe dy libra të tjerë, të cilat janë me poezi. Poezit janë të Anës pa diskutim. Edhe unë vlerësoj sepse pas letërsisë për fëmijë ti vjen me një çështje tjetër. Më duket to janë përpara prallave. Po. Këto janë grumbulluar, janë poezi edhe sentenca. Mhm. Kishte si më thon shprehje frazeologjike të ndryshme. Janë të grumbulluar ndër aforizma, siç e thajmë, shumë çka tjetër, po. Janë të grumbulluar ndër vite dhe u mendua që të vinte një libër. Duke u parë që ishin shumë u bën dy vëllime. Ne kemi dy vëllime me poezi. Edhe kanë ardhur të dy në të njëjtën kohë. Mm-hmm. Pas tyre më lindi ideja tash. Prallzat që un kam shkruar dikur. Pse të mos ti shoh edhe një herë, ti rregulloj dhe ti botoj për fëmijët sot. Mm-hmm. Do ishte një gjë shumë e bukur thashë për mua dhe për fëmijët. Mm-hmm. Kjo ishte pastaj që erdhën pastaj librat me prallla, edhe në prozë. Do çojm kohën të lexojmë pa diskutim. Por këto janë poezi të ndër vite. Poezi të reja ka akoma është një libër në proces. Në jetën tonë ndodhin shumë gjëra të mira, të këqija, të vogla, të mëdha. Çfarë të bësh? Duhet forcë të përballosh dhimbjen, edhe të kënaqesh me gëzimet e vogla. Pse kemi edhe shprehje para misterëve të jetës jemi të gjithë të verbër. Është më të vërtet në base se cili prej nesh e thot në një mënyrë spontane, por që ta botosh nga një herë nuk të shkon në mend, të themi gjërat e tilla. Unë do të kisha ato që na hasë përditshmi atë gjithë neve. Po, përditshmi. Thjesht unë kam grumbulluar dhe i kam hedhur në një libër. Profesorish, e shoh që poezia ka marrë një hov disi kohëve të fundit. Nuk dua ta lidhë jo vetëm me librat e Anës, por ne kemi libra kudo të kudo botuar. Sa funksionon kritika brenda këtyre botimeve. Në base për mendimin tim duhet ishte më shumë kritikë dhe duhet ishte më kam ngulë se kritika. E kemi në sensin, e kam në sensin se çfarë po sjellim lexuesit tashmë me librat e ribotuar së fundit, botuar së fundmi. Është folur shumë për çështjen e kritikës, madje shpesh është thënë se mos ta themi, është në krizë kritika. Po, patjetër. Ndërkohë që varet se si specializohemi si studiues letrar ose si kritik, megjithatë çdo studius mund ta bëj kritikën. Patjetër që po. Dhe mund të orientoj, si thua, në këtë që quhet tregu i librit, se ka më shumë dëshirë ti përdor këto si termat, por padyshim që ka një vëshim të poezisë, çdo kush mund të botoj tani. Pas një dyshim që i kemi parasysh edhe vlerat e zbeta ose antivlerat, kemi parasysh edhe ato kritika ose recenzat të cilat janë lavdruse ose të cilat jemi të prirur deri recenzave lavdruse vetëm këto. Po edhe kritika e cila është dekonstruktive, le të themi, na kujton një gjurm papëlqyeshëm për ne marksizëm, për shembull kritikën marksiste, e cila si thua në disa raste kërkon që ta dërmoj, të themi, shkrimin dhe e kisha në një sens tjetër. Po, e kuptoj që ne nuk kemi një raport shumë të mirë me kritikën, se kjo vjen edhe nga vetë historia shumë e hershme e jona e një sistemi totalitar. Edhe kudo totalitar në çdo fushë që ka qenë ngrirëse, përjashtuese në çdo fushë. Një sistem që punonte ditë e natë dhe kemi ishje jo të mirë. Jo, ishje jo të mirë, të cilën kush e di se sa kohë do doj që ta superojmë diçka të tillë, ndonë se unë sot kritikën e shoh një domosdoshmëri. Por ajo që un them që duhet
të paktën të jetë instaluar në shtëpit botuese. Sepse tashmë nuk po ekziston një institucion që duhet ekzistonte, mbase duhet, mbase jo, siç thajti kemi një raport jo fort të mirë, por të paktën mendoj që shtëpit botuese duhet të kenë një redaktor mirë pa diskutim, por një edhe një kritik brenda, edhe jo vetëm thjesht sa filtra, por edhe të diskutohet ky libër duhet botohet apo jo. Po, shumë faleminderit që e përqendruat këtu dhe në terma shumë konkrete dhe si thua që propozuat ilaçin ë, më të mundshëm për gjithë këtë situatë ku ne ndodhemi. Pas një dyshimi, thamë edhe pak më parë, disa nga vlerat nuk dalin në sipërfaqe dhe lexuesi nuk drejtohet aty ku duhet të drejtohet. Ka të drejtë të shkruaj kushdo, këtë ne nuk e pengojmë dot. Por tek procesi i botimit e kemi mundësinë që të veprojmë pikërisht kështu siç propozuat ju. Në një shtëpi botuese nuk mund të dalë çdo lloj shkrimi dhe të jetë i mundshëm të shkojë tek duart e lexuesit. Pas një dyshim, asnjëherë nuk kam vënë theksin më të fortë, të paktën unë personalisht, tek mesazhet ose tek kumtet edukuese, por mesazhi është aty, kumti është aty, por ai jeton bashkë me formën estetike, e cila është i pandar nga ajo, dhe vjen si një i tërë, vjen si një sistem dinamik tek lexuesi. Dhe ne jemi padashje duke ushqyer lexuesin me modele jo të vlerëta. Domethënë krijohet një lloj cikli vicioz, këtë kërkon, si thua, lexuesi sot këtë nivel dhe ne po japim këtë nivel. Dhe tjetra pastaj që e shikoj që pas një dyshim prish edhe kjo punë është prirja e autorit, e shumë autorëve të rinj, për të menduar se si po dukem kur të dal, si do të vi një lexuesi, a do të fitoj çmime ose ndërime akademike, a do të shkruan recenza për mua në procesin e shkrimit. Gati qëllim në vetvete. Qëllim në vetvete. Mm-hmm. Kjo është absolutisht penguese në procesin e shkrimit, mm-hmm. sepse ka prekur atë shenjtërin që lidh burimin, arën burimore, shpirtin në një autor, frymëzimin që vjen nga Zoti dhe që ka mekanizmat e veta për të përpunuar, që Lazgushi vetë thotë kur shkruan duhet ta kesh shpirtin të fisnikuruar dhe thotë që shkrimi ka mistere që as vetë autori nuk i shpjegon dot. Absolutisht. E kemi edhe mitin e Orfeut që kur përpiqet ta përqafoj frymëzimin e vet e humb ato pastaj. Dhe desha të them që me këto paramendime dhe me këtë qëllim në vetvete është prishur, është prekur kjo shenjtëri. Por koha ka qenë, ka ardhur tani, është e domosdoshme që të mendohet për një lloj orientimi, për disa recenza, për disa, të themi, miratime për botimin e një teksti ose jo, dhe për mënyrën të jemi shumë përgjegjshëm kur shkojmë të çojmë një libër te lexuesi. Sepse edhe si kritikë, unë dua të dal tashmë diku tjetër, sepse ne pretendojmë të jemi pjesë e çmimeve të mëdha, botërore, realisht, siç kemi çmimet Nobel për letërsinë, që unë nuk e shof as pak se duhet të jetë e përfshirë Shqipëria me një background që ne kemi, me një histori të një sistemi 50 vjeçar mbi supe, me shumë pushtime, shumë çka tjetër. Edhe ajo që kuptoj së fund me që autorët që po marrin janë ata që kanë ndikuar më së shumti në letërsi me shkrimet e tyre. Pra duhet na vi, në qoftë se ne kemi një qëllim vetvete, si po dukem, do t'i japim një qëllim vetvete. Çka po i dhuroj sot lexuesit? Edhe cila është ajo histori që po i dhuroj lexuesit? Çka po zgjoj tek historia e këtij lexuesi? Sepse letërsia ka edhe si detyrë të sajën që të mos flej historia, por ta përcjelli edhe përmes termave letrare, edhe përmes tregimeve, veprave, domethënë prozë ose edhe qoftë edhe në poezi në mënyra të ndryshme. Mos të mbesim vetëm tek vetja, po të shkojmë tek tjetri. Historin, ashtu si që është, edhe me pikat e errëta të saj dhe me pikat e ndritshme të saj, të vendit edhe të njerëzimit si të tillë, por edhe mënyrën e të menduarit. Ne e dim se si ndikoi për shembull Fjodor Dostojevski me Krim dhe Ndërshkrim në një filozofi që ishte përhapur aty, pra ndryshoi mënyrën e të menduarit, të botë jetuarit dhe të botë perceptuarit. Pra, këtë doja ta jepja edhe si këshill ndaj autorëve të rinj, sepse ne në Shkodër kemi autorë të rinj që pretendojnë, që dëshirojnë të shkruajnë, që pretendojnë të jenë nesër dikushi, por le ta fillojmë që sot me një qëllim tjetër në vetvete. Jam shumë e gëzuar që e kanë frymëzimin për të shkruar, por të paktën ta sjellim një frymëzim me shumë bagazh brenda, me shumë çka brenda, jo thjesht një frymëzim, dhe më pëlqen të shkruaj diçka. Duhet të ecim me idenë e komercialitetit.
Nëse ecim me atë ide, dalim nga burimi, nga shpirti. Nëse neve të gjithë edhe komercialiteti ka një feedback pas. Po, në një tra, moment po, ti je një moment i kush që je mbase on top, por nga një herë, sepse secili prej nesh ka një rrokullisje mbrapsht. Mm-hmm. Por ajo rrokullisje nga një herë është e avash, avash, sepse jo të gjithë, jo gjithmonë jemi mbi maj. Por nga një herë kur të biesh kështu me kokë poshtë është më e rrezikshme pastaj. Kështu që pretendoj që autor të ri të vinë me një qëllim vetvete, që të japin letërsisë atë, mendoj që atë piedestalin që ajo ka nevojë. Edhe ne mund të mrrim shumë mirë tek Nobel. Se të gjithë e kanë. Të nxjerrim atë që kemi. Atë që kemi. Pa eksperimente, të themi të tepruara, pa këto eksperimente fluturake, pa abstraksione të tepërta, dhe pa kërkuar të çuditësim patjetër. Sigurisht do të sjellësh diçka të re, se do të sjellësh një model të ri dhe ti do të flasësh me zërin e individualitetit tënd. Por kur kjo gjë e kalon natyrë shpërisë, atëherë ndodhem në situata si kjo për cilën po diskutojmë. Po diskutojmë. Ana, unë di që tashmë lexuesi jotë më i vëmendshëm është lexuesi i librit me prralla. Si janë reagimet e prindërve kur ata lexojnë të paktën këto prralla, i marrin për fëmijët ose fëmijët tregojnë që kanë lexuar prallat e Anës? Ke diçka për të përcjell? Janë mesazhe që domethënë që më sjellin shumë më ngren dëshirën e shpirtit për të shkruar edhe më tepër për fëmijët. Absolutisht jam dakord. Me mesazhet e tyre, me atë që ata kanë marrë nga leximi i librit, më bëjnë që të triumfoj edhe më fort te unë, ai fëmia i vogël. Mm-hmm. Ai fëmia që domethën flet brenda meje, sa herë që shkruaj një prall, ndij zërin e një fëmie, të një vajze apo të një djali brenda vetes. Mm, është bukur kjo. Më bëret kujtoj një fëmijë që më tha, deri sa kohë do shkruash për fëmijët e të shkrimtare? I them, do shkruaj deri sa të jetë fëmija brenda meje. E bukur kjo. Edhe pyetja pas ka qenë shumë e fortë. Ishte një fëmijë klasë së dytë në një shkollë private. Shumë e bukur kjo. E ke menduar që ti dhurosh librat? Duhet kesh cekur edhe biblioteka? Sot pasur janë bibliotekat me letërsin për fëmijë? Realisht aty ku ke cekur ti tashmë? Po, shikoj që ka nevojë mjaftueshëm. Mm-hmm. Ka shumë nevojë. Mm-hmm. E kuptoj. Do të kisha dash një mendim mbase edhe nga doktore Isha. Ai di që literatura është diçka që na duhet. E kuptoj që mbase literatura për fëmijë nuk i duhet një mjekë shumë, por për të larguar disi nga rutina e saj, nga ajo pjesa që të marrakot deri një moment, anestezia. Po themi. Po themi paktën që e di se duhet letërsia. Si jemi me literaturën, paktën në bibliotekat tona. Po themi edhe shkencorët, pse jo? Biblioteka, në fakt, na duhet edhe neve, edhe mjekve, edhe profesionistëve, gjithë është ajo që tha Ana, që mos na hiqë ai fëmia që kemi brenda, mm-hmm. kështu që na duhet edhe letërsia mm-hmm. për fëmijë. Absolutisht po. Në fakt, unë e kam përcjellë edhe diku tjetër, në fakt si shqetësim, po flas për pjesën shkencore, tash për universitetin, për fakultetin. Lë për të dëshiruar. Mm-hmm. Lë për të dëshiruar. Literatura, kërkesa e studentëve, oferta e bibliotekës së shkollës, thënë lë goxha për dëshiruar. Nuk do doja ta thoja këtë lloj gjëje sepse më vjen vërtet keq, por që nuk është aty ku duhet, nuk është aty ku e kërkojmë nivelin. Mm-hmm. Nuk është në ato nivele që në fakt janë studentët tanë, sepse kemi një bibliotekë shkencore tek Universiteti Luigi Gojakuqi, e cila mundson shumë faktikisht. Dhe bravo Universiteti i Shkodrës. Dhe un jam shumë krenare që jemi edhe pjesë e këtij, është një aset për qytetin e Shkodrës. Prandaj unë e kuptoj shumë mirë atë çka ju po thoni, edhe nuk është zëri juaj, por zëri shumë njerëzve. I gjithë studentëve të mjekësisë pa diskutim. Po. Edhe e di që literatura është diçka që pa cilën sidomos mjekët nuk bëjnë absolutisht gjë. Patjetër, patjetër, domethënë kemi profesorë shumë të mirë që kanë mundësi që t'i japin librat e tyre, t'i dhurojnë për bibliotekën, që mos shkojmë gjithmonë ke ajo anglishtja që është bërë normalisht, është bërë pjesë e jona e të gjithëve, po pse jo shqipja jon të triumfoj, është ajo që the, domethënë që le ta çojmë edhe në botë që vërtet Shqipëria ka dhe letërsi, ama ka dhe libra shkencor, ka dhe pjesë literaturë shkencore. Mm-hmm.
Jo, profesor Ish, sapo e keni pasur një studim mbi figurën e zefsorbës edhe e sollit në një mënyrë të jashtëzakonshme. Sa literaturë kishit për t'ju ndihmuar në këtë lloj çësie të paktën? Ajo ka qenë literaturë që nuk lidhej drejt për drejt, të themi, me punën e zefsorbës, sepse siç e dim, pak shkrime ekzistojnë për të, pak shkrime të botuara dhe disa të tjera të gjetura në arkiv. Por ka qenë një literaturë, të themi, e cila të formon në zhanrin e poezisë, të formon pastaj në një drejtim më të ngushtë në letërsinë e sirtarëve që e quajmë në thonjza letërsinë e fundit të arkës, pra për ato shkrime që ka nisur të shkruhen, por pa patur një marrës parasysh, pa ditur se dikur do të arrin tek një marrës, pavarësisht përfytyrimit, që ai është gjithmonë që do të ketë një marrës, qoftë përfytyruar e të tjerë të tjerë. Do të ketë një marrës, por për kohën u shkruan kështu. Pra ka qenë dhe një literaturë specifike për këtë që ka qenë kryesisht në gjuhën tuaj, por asgjë më në këtë botë, të thuash, sepse vendin e kësaj pastaj e zuri marrëdhënia që unë vendosa me tekstin e zefsorbës. Në fakt, nuk e vendosa, unë ishe një marrëdhënie që ishe vendosur me kohë, si që kuptova, ndjeshmëria shumë e lartë për teknikat e ti poetike, edhe për modelin e një intelektuali të kulluar me një poezi të kulluar. Edhe absolutisht që e keni sjellë në një mënyrë të jashtëzakonshme, sa ne jemi mahnitur atë ditë kur u shfaq. Ana, unë do të kisha dashur me çka dëshiron të vish tashmë tek publiku. I ke zauruar dhe ku dëshirat, por e di që dëshirat nuk mbarojnë. Apo ke diçka ndërmend, apo ke diçka në punë për momentin. Unë jam në punë sipër. Kam çfarë ndodh që unë shkruaj me frymëzim. Me muzë, nuk është se marr një temë të caktuar dhe tani po shkruaj mbi këtë temë. Jo, unë shkruaj gjërat ashtu si më vijnë momenti, si më vijnë nga shpirti, burimi. Dhe pastaj filloj dhe i zgjeroj, i redaktoj. Aktualisht jam duke shkruar, duke përmbyllur një libër tjetër me prallla klasike, por është edhe një tjetër në prozë, dhe ai do vi për fëmijë pak më të rritur. Jo parashkollor, klase pare, 2 e 3, po pak më të rritur, klase 4 e 5, ndoshta në verë mund të vijej. Ndërkohë jam duke përgatitur një libër tjetër me poezi, poezitë e fundit, viteve të fundit që unë kam shkruar. Libra me poezi, janë poezi që ke shkruar së fundmi tashmë, a? Po, janë të tre viteve. Me tema të ndryshme nga realiteti. Po, nga realiteti të gjitha, tema për dashurinë, për jetën, për familjen, dashurinë. Je pjesë e konkurseve, me sa e kam kuptuar, me sa ndiqem më herë, je pjesë e konkurseve që zhvillohen her pas here. Po, ndoshta jo gjithkund, jo gjithandaj. Unë do të kisha dashur pas një mendim se si duken nivelet kur njeriu është kompetent, domethënë në kompeticion, domethënë vazhdimisht. Si të duken këto aktivitete, këto konkurse që zhvillohen? Në base jo nga institucionet përkatëse. Po, i shikoj, jam më shumë tek fryma e mirë që përcjellin. Ma pëlqen fryma që ato përcjellin. Okay, pozitiviteti. Po, jam te pozitiviteti. Ma pëlqen që mblidhen poetët, shkruajnë diçka të bukur, flasin për diçka të bukur, bëjmë diçka të bukur tek kjo. Nuk jam tek pjesa e kritikës, sa vlen dhe sa për mua vlen shumë në momentin që shkruajmë dhe mblidhemi dhe bëjmë për letërsinë dhe për gjuhën tonë, për mbushjen e shpirtit, kombit dhe të vetes, për mua janë okay. Profesorish, ne duke qenë edhe veç, edhe unë pjesë e kompeticioneve të ndryshme për sa i përket fushës së letërsisë, por së fundmi gjendem para një fakti që ne japim diploma në emër të një shkrimtari të mirë shqiptar, po siç themi mbase George Fishta, unë nuk dua të përmend asnjë nga ata që i përdorin, por George Fishta në Skoliçë, shumë çka tjetër, por në të vërtetë nuk janë institucionet përkatëse të cilat kanë një analistë mbi atë që është shkruar ose mbi atë që përcjell një poezi dhe pse duhet jepet ky çmim edhe shumë çka tjetër. Thjesht kanë disa dëshamirës të poezisë, klube të ndryshme, sa në funksion të letërsisë janë këto angazhimet, po themi. Deri diku, mendoj unë, e kryen funksionin e tyre, duke nxjerrë në pavlera, duke tërhequr, ashtu siç e kanë menduar, tek ato libra që janë shpallur, domethënë, do një herë e qellojnë. dhe kjo është mirë, po teksti është ai që është, me çmim, pa çmim, i nxjerr në pa, i pa nxjerr në pa, është ai që është, një tekst i mirë është ai që është dhe funksionon në mekanizmat e veta. Ka herë që këto konkurse veprojnë edhe në të kundërtën, ndonjëherë ka edhe
talente të cilat nuk, si thosh, nuk u vjen dita për të dalë në pa ose për ta thënë fjalën e tyre ose për të shkuar te lexuesi. Nuk është e thjeshtë, është një çështje që ne e diskutojmë gjithmonë midis njëri tjetrit, u diskutua edhe sot këtu. Pra, ndonjëherë bëjnë që disa talente ose disa dritëza në zhvillim, si thosh, të dekurajohen. Megjithatë, çdo njeri, besoj çdo artist, e ka të domosdoshme dhe ka atë shtysën e brendshme ose trysnin për ta shprehur veten në një formë ose në një formë tjetër. Unë kisha tash për diskutuar një diçka tjetër, e cila unë të paktën për mua është disi problematike. Ne kemi një emigrim masiv kohë të fundit. Edhe unë mendoj që ky emigrim na prek në të gjitha fushat, edhe jo më pak edhe në fushën e letërsisë. A ndodh që mbasi ky emigrim të sjellë edhe një nivel pak më të ulët të prurjeve letrare? Apo mbasë është thjesht një hulumtim i gabuar i imi? Ndoshta ajo si emigrim në vetvete apo si kërkim për ekzistencën. Domethënë, njeriu artisti, shkrimtari, qoftë shkrimtari i një mend, është në një luftë për ekzistencën. Nuk e kanë fjalën vetëm për krizat ekzistenciale, po e kanë fjalën për shumë aspekte të tjera. Dhe kam idenë që më tepër këtu, domethënë, prek. Por, letërsia ka mekanizmat e veta, sikur se çdo art. Edhe nuk i jap shumë pikë, le të themi, rrethanave. U jap, por nuk i jap të gjitha pikët rrethanave. Rreth parun mendoj një gjë shumë të thjeshtë, duhet të ketë talente. Pa dyshim që është atmosfera penguse ose motivuese ose demotivuese, pa asnjë diskutim, është kështu, ashtu ndryshon, por më e mira dhe më fundamentale në gjithë këtë është ardhja e disa talentëve, të cilat nuk është se kanë një periudhë të caktuar kur vinë, nuk dihet kur, dhe mund të vinë në vjetë që jenë në 100 vjetë, ose edhe më rallë se sa kaq. Ndërko, më bën gjithmonë optimiste kjo ana e mekanizmave të shpirtit të letërsisë. Si që ka gjetur vetën në censur, besoj ashtu do të gjej vetën dhe do të ripërtërihet në periudhat të ndryshme. Sigurisht po, ne kemi figurën e Visarzhitit, pa këtë një poeti shkrimtarit e mirënjohur, i cili sjell një letërsi të tanë me nën censurë, në censurën shumë të fortë, në ato dritat e verbra, pothuajse. Keni marrë në studim, e keni rrokur poetin e Mazef Zorba. A ka poet të tjerë, shkrimtar të tjerë të gegnishtes, do me specifiku pak gegnishte, ose të trevave tona të cilët ju tërheqin dhe i keni menu të pak të në që mi pasi sferë juja e studimit, me kërju alle kumë të tuja mbasë shkencore. Shumë Martin Camajt, sepse gegnishtja ka strukturat e veta, janë njërës zakonisht prese, që në kanë bërë shumë për shtypje gjithmonë që e vogël, dhe sidomos në poezi. Pro është dhe qështje zhenrore, në prozën e gjatë, ndoshta nuk e gjej dot aq mirë veten sa në poezi, por strukturat poetike bashku me atë që thash, me talentet njëherë që kanë ardhur me mjedën, me fishtën, me kuliçin, me autor të tjerë. Po unë kryesisht për shkak të studimeve dhe specializimeve të mia jam tek letërsia e pas 45-s. Dhe ndërta më të parin kam shkëput Martin Camajn, me cilin po punoj ka disa vite që punoj, edhe tani po punoj, kam botu disa kumtesa, shkrime, mbi krimtarin e ti, mbi kodet e ti, cilat nuk janë letësisht të ndryqushme, të zbërthyshme, por të cilat më të reqin pa fund. Për poetin hermetik, të më thanë, të Shqipëris. Të besoj letëzuset e kam parasysh. E kam parasysh, po diskutim. Dhe autor tjerë, pastaj ka një model tjetër, Frederik Reshpja, për shembull, sjell modelin që ne nuk e kemi në Shqipëri, ndoshta Evropa e ka njohur, të modelit bohem, afron pak te modernizmi i shekullit të 19, pak me Baudelaire-in, më tepër Verlaine-in, korrespondencat midis shpirtit, natyrës, universit e të tjerë, por në një mënyrë tjetër, por gjithsesi me një lloj pikëllimi të kristalt. Edhe ai është një autor i cili më ka tërhequr. Unë uroj që t'jeni pjesë e konferencave që zhvillohen faktikisht në qytetin e Shkodrës, e di që në Tiranë mbase mbani nga më të ndryshme, po ne i kemi shumë të veçanta. Sapo e kemi kaluar një në bibliotekën Marin Barleti, e konceptuar, e ideuar, e konceptuar, e zhvilluar nga zonja Elida Dushi, po diskutim. Narracioni dhe vizualia në ndërtimin e kujtesës në qytet, dhe ajo që ishte, që mua më tërhoqi dhe që zgjoj diçka brenda meje, ishte një përkohje e një shkrimtari, si që është Afnes Kuliqi,
një piktori siç erdhi Franca Shiku, qoftë edhe një fotografi siç është Deri Djakova. Ishte një përkohje, e zhvilluar, më duket sikur ishte, dukej sikur ishte një kohë arti e zhvilluar në një linjë, në një vilinë are. Dhe me të vërtetë prandaj kthem kur studioni figurat e tilla i sillin në mënyrë që ne na zgjojnë me të vërtetë kujtesën, dhe është diçka shumë e bukur. Falenderoj edhe një herë që po merresh me një figurë e cila ka përzgjuar shumë kuriozitet. Martin Sama ishte ai që të zgjon shumë çka brenda vetes, por mbi të gjitha për vendet ku ai ka jetuar dhe emigrimi mendoj që atë e bëri edhe më nostalgjik pastaj për vendin ku jetoi. Edhe ka një shtrat lirik të jashtëzakonshëm, më të pakrahasueshëm në fakt me poetë të tjerë bashkohor, nuk i përdor shpesh vlerësimet sipërore në letërsi, por do ta përdor këtu nëse do të flasim për majën e poezisë së pas 45-s, po mua në këtë majë qëndron Martin Samaj. No, un i besoj shumë fjalës tuaj. Faleminderit që the. Ana, ti do të vish tashmë për lexuesin e theme prralla për matriton, po me libra me poezi, patjetër pa diskutim që do sjellësh edhe poezi. Do të kenë këtë misionin humanitar që përsjell për të dhuruar librat. Por do të jetë pak më drejt për drejt kjo misioni humanitar për të shkuar tek shkollat, për të takuar leksuesin në shkollat, po themi për gjimnazet tashmë. Edhe kështu do vijoj, e kam nisë me bibliotekat e qytetit dhe me kopshtet dhe më vonë do vijoj me shkollat edhe me gjimnazet. Domethënë është dëshirë shumë e madhe të shkruaj dhe shkruaj atë çka ndej, por dhe normalisht të ketë edukim dhe humanizëm. Kjo është shumë kryesore për mua, të shkruaj dhe të dhuroj librat tek leksuesi. Okay. Shtollë moshe. Faleminderit shumë, edhe uroj që komisioni të marrë, siç thash edhe unë edhe një herë, të marrat mesazhin për secilin prej autorëve të ketë diçka për dhuruar. E di se ju duhet një libër për një panajër, e di se ju duhet një libër për të dhënë për të ardhur tek publiku, për të ketë edhe diçka për dhuruar. Doktorish, do të na japësh një këshill që për sa i përket asaj se ne themi një mollë në ditë mban mjekun lart. Një libër ndoshta mban anestezistin molla kurse një libër neurologun e mban larg. E dija që do ta lidhje disi. Do ta lidhje. Faleminderit që ishit me mua në studio profesorish. Faleminderit. Jo, la Leonit ju falenderoj edhe unë, jo vetëm për ftesën dhe për këtë bisedë të këndshme që rrodhi kaq bukur, por për punën që jeni duke bërë. Unë ju ndjek nga larg, ju shih, shikoj shkotrën nga larg dhe t'ju them me shumë sinqeritet që më ka ardhur ai dinamizmi i punës suaj të pandal, juaj Ariola Zadrima, edhe i drejtoreshës Ledja Dushi, dhe gjithçka po bëni për qytetin, jo vetëm për qytetin, për kulturën e Shkodrës, por duke qenë në qendër të kulturës shqiptare, ju e jepni këtë kontribut për kulturën tonë dhe faleminderit shumë. Faleminderit për ju, sidomos që e thot një gjatë tillë, unë jam shumë mirënjohëse, ju jam mirënjohëse pa diskutim, edhe për mundësinë që na keni kriju që me dhuru fëmijëve një diçka kaq të bukur siç është libri. Dhe një me një kontribut kështu të përbashkët, por është një diçka me të vërtetë që ka më ju vlejtë edhe vonë kanë më kuptuar mbasi sa është gjaja më me vlerë që kena. Pasuria më e madhe është ajo që mbarti brenda zemrës edhe brenda shpirtit. Të dashur miq, ky ishte emisioni për këtë shtunë. Faleminderit që ishit me ne deri në këtë orë dhe uroj që ju kemi patjetër të kemi gëzuar disi, por edhe jo pa qëllim vetvete. Dhuroni libra sepse do të ishte dhurata më e bukur fund viti po afron. Gjeni një libër për të dhuruar, qof nipit, mbesës, fëmijëve tuaj. Dhe kemi prralla, pse jo? Ato që ne kina kanë përcjellë prej vitesh. Dhe t'ja përcjellim edhe ne brezave. Mirëpafshim së bashku të shtunën tjetër.